Punimet në segmentin rrugor që nis nga Fakulteti Filologjike deri tek rreth rrotullimi Saukut kanë më shumë se 2 vjet që ende nuk kanë përfunduar dhe bëhet fjalë për një gjatësi që nuk është më shumë se 1.7 km. Ky fakt ka ardhur pasi janë kryer tendera pa patur paratë e nevojshme, por një praktikë e tillë nuk do të përsëritet më pasi Ministria e Financave ka nxjerrë një udhëzim ku nuk do të lejohen më tendera publik pa patur fondin e plot të investimit. Janë të porositura gjithë ministritë e linjeve dhe institucionet buxhetore për të paraqitur pranë degëve të sarit regjistrin e programit publike, pra që do thotë që asnjë njësi shpenzuese buxhetore nuk ka të drejtë të kryej hapjen e procedurave të tenderimit pa patur të siguruara fondet, burimin e fondeve publike për investimin. Udhëzimi i cili ka nisur zbatimin nga ky vit është një lajm i mirë për bizneset që merren me punët publike, një nga shqetësimet kryesore që çoi edhe në një krizë të thellë jo vetëm kompanitë ndërtimit, por edhe të gjithë ekonominë ishte pikërisht nisja e ndërtimit të veprave publike pa patur fondet e nevojshme. Ky proces solli efektin zinxhir të borxheve të shtetit ndaj privatëve. Ndaj ky udhëzim ka si qëllim kryesor të evitojnë borxhet e prapametra, duke parë që për vite të tëra ne kemi krijuar borxhe shumë të prapametra. Pra ju e dini që është një shumë rreth 75 miliard lek borxhet prapametra. Qeveria ka marrë si angazhim jo vetëm të shlyejë borxhet e akumuluara në vite, por edhe të mos krijojë më detyrime të reja. Ky është edhe një kusht i vendosur nga Fondi Monetar Ndërkombëtar në këmbim të kredisë së pritshme prej 300 milion eurosh.